Mirë, do të lidhemi drejt për drejt me Romën, me kolegen Alba Kepi për të folur pikrisht për të ceremoni në kujtim të Papa Benediktit. Alba, mirë mbroma. Mirë mbroma nga Roma. Alba, një amanet për një ceremoni të thjesht, por nuk e ka penguar kjo që më shumë se 200.000 qytetarë t'i japin falënderimet e fundit. Një amanet i tij për të pasur një ceremoni të thjesht, por edhe me angazhimin e Papa Franciskut për të dhënë në Papa Sunderit të gjitha ato nderime të që i takojnë një Papa. Pasi ai edhe pse që vendoreqen, u ndala kjo jetë me titullin Papa i Nderit. Në pas u mbyllën 4 ditë homazhe, 4 ditë veçanta, impenjative, emocionuese për besimtarët e kishës katolike, për besimtarët të zëvoqimit e Papa Benediktit 16. Parashikimet kaluan në gjithdo numër për taj përket në besimtarët e shumë, që për 4 ditë në mbusën sesin e Sën Pietrës, Sën Pietrës u pave sot në ditën e varimit. Edhe se sot të ishin parashikuar të ishin në mbi 100.000, numri që më i ullët, që ndoshta për pasin se 4 ditë homazhe që në mëse të mjaftueshme për të dhënë pra Lamtumirën e fundit të Papës së Nderit edhe nga vendet e tjera të botës edhe nga qytetet e tjera italiane. Si që e përtonë redaksinorat, të pranishëm ishin përveç delegacioneve zyrtare të vend të origjinës të Papa Benediktit 16 pra nga Gjermania, ku ishte prezent, jo vetëm presidenti, por dhe kancelleri Scholz, ishin të pranishëm kryeministra italiane Meloni, presidenti Mattarella, por edhe lidhët e tjerë botërorë, si Orban i Parisë, presidenti Polak, presidenti Portugalis, mbretëresha Sofia e Spanjës, mbreti Filipo i Belgjikës, pra ishin të pranishëm dhe komunitete, përfaqësues të komunitetit të ndryshme, fetare, delegacione të komunitetit ebraikë, të komunitetit musulman, të komunitetit patriarkatës e ortodokse të Mosës, vetë Joe Biden është prejur se ka dashur dhe ishte pjesë në të ceremoni, për faktin se ai u thon në një grup të madhë persona që shëqërojnë, dhe të komplikonte të gjithë ceremoninë dhe të gjithë angazhimin e sigurisë. Kjo e bëri që ai të përfaqësohej në këtë ceremoni të sotme me ambasadorin amerikan Francelis të shejtë. Pra, të gjitha këto numrat, të gjitha të dhëna, që të qëtojnë në të dhëna të tjera, pa që ishën vetë 1.000 gazetarë të agjensive të mediave botërore të akredituar për së ditë, dhe ndoqën dhe transmituar në lartë në gjdo vënd të tyra e që ka pëndonë në Vatikan, apo dhe që ka të mi pristërin të pranishëm në ceremoni varimit, ishin rreth 160 kardinalë, që edhe përse nuk e kishin të detyrueshëm, të ishin të detyrueshëm, të ishin të pranishëm, për të ri mbushëm pra ato që ishte tribuna e nderit për balë vëndit kuprej, altari kuprej, Papa Benedikti 16. Të gjitha të shifra të regojnë që Papa Benedikti nuk ishte aqë shumë masë njëri i kritikuar, me për konservatorizmin e ti, por me sa duket ishte dhe një person mjaftë i adhuruar pikërisht për konservatorizmin e ti, për fasin se a i dhe në fund ishte mjaftë i qëndruesëm në besimin e ti dhe kishës katolike. Alba, në 4 ditët e homazheve ju keni përcjell informacione se një numër i lartë ose kanë qënë qytetarë të cilët edhe pse i përkasin besimit e musliman kanë kryer homazhe për Papa Benediktin e 16. Çfarë e bën të veçantë, pra parë ndoshta përtej besimtarve katolika, po përtej atyre të cilët besonin dhe kishin një lloj adhurimi për Papa? Të pari, gjatë të papasit të papës Josef Ratzinger, nisi rukëtimi i një dialogu me kishës katolike dhe komunitetit musliman, që a i vetë i cili insistoj duke parë, duke kryuar mundësi të një dialogu dhe duke u shprehur dhe në dalit e ti shumëherë dhe për komunitetin e besimtarë musliman. Dhe kjo është një mjaftë e rëndësishme. Të dytë i fasi se sa i nuk shie vetëm si një kreu i një kishe katolike, por a i kishe një rukëtim një aftë profesional në të besim, pasi a ishte një teolog, a ishte një intelektual, ishte një dekan i kishës,
një person I cili kishte ndërtuar karrierën e tij deri duke arritur në papa në krye të papatit, pra në krye të kishës katolike përmes pra një eksperiencë të gjatë pune bazuar kryesisht pa në studime, në kërkimet, analizat. Në një farë mënyre ishte edhe një person mjaft I lexuar nga të gjitha komunitetet e besimeve të tjera fetare. Po ashtu ishte një papë I cili apo kishën katolike me besimtarë. Ishte I pari papë I cili përdori Twitterin, përdori hapi një rjetin social, të rjetet sociale zyrtare të kishës katolike në ato që quaj teknologjia moderne, pra në farë mënyre të joj lidhjen, ato që ka pëndose dhe me shtetërin bashkohore e bëri të ta qaste dhe me kishën katolike. Të gjitha këto e bënë që a I të si e si një person revolucionar bronda konservatorizmit të si. Pra ndaj mendoj se përveç që dhe të gjitha atyre a I pakteve dhe punë që kreo gjatë papatit, duke njësur që në shkrimin e doktrinës të pesë, të kishës katolike, që me njësjen e hetimeve që a I kreo personalisht, përsa I përket skandaleve të pedofilisë, edhe pse u kritikua, po që mos harrojmë se që pikërisht gjatë papatit të tij që u vendosën të hapeshin dhe të diskutoheshin, të bëheshin publike, një skandale që ndoshta brenda kishës katolike diheshin, po askush nuk kishte guximin si vinte në diskutim apo ti bënte publike mediatike. Alba, e bënte interesant fakti se ishte papa I parë në histori I cili nuk ishte një italian, ishte një gjerman? Në fakt, kanë qenë dhe para të tjerë jo italianë. Parën papa Gjempalin e dytë, se papa Polak, se një papa e cili kalon një gjumë një afrëndësishme dhe në historinë e bëndeve të Europës Sindore. Por, ishte I pari papi Gjerman, I pari papi cili ishte në të kaluar në ti dhe një pjesëmarrje në rininë naziste, por të gjitha këto ishin të lidhura me kushtet, me gjendjen, me historikun që po kalon të Gjermania në periudën e rininë të papa Josef Ratzinger. Ndoshta kjo e kanë të nguar për ta parë me si kritikë gjatë marrës të papatit të ti, por ta është rukëtimi I karierës të ti teologike e bëri që gjithka që a I të bënd të gjatë punës, të vlerësoj pikërisht për atë që ka ishte aktiviteti ti si studiues, si intelektual, si teologi kishtë katolik. A I të është një papë që ka publikuar disa letra mjaftë rëndësishme që mbetën në frikën e kishtë katolike. Për janë letra drejtuar shpresës, kanë drejtuar drejtuar ardhmës, drejtuar jetës. Pra të gjitha këto përmbajnë mesazhe mjaftë të forta që I mungonin kishtë katolike. Pra ndaj konsiderohet një papa revolucionar, një papa I cili, edhe se vinte nga një vënd istosi që është Gjermania, mundi të fitoj dhe zemrën e besimtarve katolik, jo vetëm italian, se cilët e shohin kishën katolike, e shohin Vatikanin, që një fisë referimi një afrëndësishme në jetën e tyre, por edhe nga bëdhe e tjera të botës, për shumë në sheshtë në Shën Pietro, ishin të pranishtëm në komunitetin nga Gjithboza, si e flamora nga Argentina, nga Spanja, nga Franca, nga gjitha vëndet e botës. Kjo të regonë që të rishë pra për lasë pamësin e qasës që a I pati me kishin katolike, me gjithë kritikat, betet një pap që u avërua. Dhe dhe sirjet që pasë në sheshtë në Pietro Sot, që mja besimtarë, ishe mja të emocionurëse, por kremtoj me isha dhe ata kërkonin sirnin dhe bëhet sa më shpejt I shenjë. Pra të regonë të të rishë, pra dimensionin e lartë të adhurimi që besimtarët kanë dhe I ti. Alba, a është parë me interes fakti se në videt e fundit ndoshta jo natyrshëm, ose jo si që është parë, ndoshta në shumë vite në selin e shejt jetonin dy papa, Ratzinger si papë nderi dhe papa I cili kishtë detyrë funksionale? Pa disim që një gjëmja të rralë, një gjëmja të papar më parë, dhe fakti që a I da doheqen e bëri mjaftë të kritikuar brënda moreve të Vatikanën, brënda hierarkisë institucionale të Vatikanën, pasi u pasi një papi cili posënde regula të cilat janë përstaktuar këtu e njëra vite më parë. Po me gjitha të edhe gjesti ti për të dhëndoheqen që një gjest që komenton dhe karakterin kurajon e ti,
ai për shembull bëri një gest dhe adoheqe pasi e ndjente veten të pafuqishëm për të drejtë fizikisht nga ana shëndetësore po drejtuar kishën. Dhe ky është një gest, një afilar nga ana e tij, një gest i cili tregon se ai nuk pranoi të drejton të kishën katolike për mes personave të tretë, të cilët mund të kryejnë mjaft mirë punën, sepse kemi parë dhe papat të tjerë se cilët deri në momentin e fundit të jetës kanë pasur grupin e tyre të besnikëve, sekretarin, kryetar, të cilët edhe në pamundësinë fizike shëndetësore e tjerë të një pape, ishin ata që kryenin të gjitha udhëheqjen e kishës katolike. E këtë gjë papa Ratzinger nuk e pranoi. Ai pranoi më mirë të jetë dorëheqje, se sa të delegonte funksionin e tij prapë mes një personave të tretë. Dhe kjo ky fakt padyshim krijoi ato perplekësitetet e veta brenda ekzistencës së dy papave, pasi deri në momentin që ndërë jetëm në muret e Vatikanit, për gati 10 vite jetuan dy papa të veshëm në veshjen tipike të një pape, në veshjen e bardhë, por u mësuam me së loj qasje, u mësuam për vetë pasin se që dhe Papa Francesco mjaftë i aftë të binë të besimtarët, duke bëhe bastere takime publike, takime mediatike, takime pika referenciale nga e papës të nderit, duke e qasur ato me publikun si një person me të cilin a i kështilohet dhe për që është mjaftë të rëndësishme të kishës katolike, se gjitha ato e lecuan si figurën e ti, si kritikat nda i ti për dorheqen, ashtu edhe lecuan ato shikimin nga nga e besimtarëve dhe si do të respektojnë një herës si Papa Francesco, një si është Papa aktual, ashtu edhe Papën e nderit. Për shumë në biseda që pata me besimtarët gjatë tyre ditëve, doja të kuptoja se të ishin ka ishe shumë në ndumë numër edhe se kisha katolike të ka një papa, Papa Francesco, ndërojet, një papi nderit, ndërojet, një ish pap, ndërojet, një person i cili ishte në moshën 95 vjeçare. Dhe kuptova se feja e tyre, besimi i tyre është mjaft i lartë dhe shkon për te ekzistencën e dy papëve apo te titujve. Por ne ishte një papë dhe prandaj ne e nderojmë si të ishte një papë. Dhe kjo justifikon dhe pjesëmarrjen kaq të madhe të personave të cilët e nderuan dhe dhanë Lamtumirën gjatë këtyre ditëve. Alba, faleminderit për bisedën dhe faleminderit për punën që keni kryer. Faleminderit ju e faleminderit edhe aktorëve. Mendoj se vetë ky event që një tjetër tool e rëndësishme në punën profesionale që gjithë kolegët e redaksisë Ora News dhe TV Ora bëjnë çdo ditë për të përcjellë informacionin, lajmin e fundit nga kudo në botë.